Ishtë rubrika e terenit që visarina e siel gjdo javë, bashkë me pyetjet e bashtu edhe më interesante gjithmon janë përgjigjet që qytetarët i japin, po ndo njëherë përshkak edhe të asaj tremës e kamerës edhe nga trohen edhe në pyetjet më të tjeshta, por gjithësi këtë besa e kuptojmë gjithni, jo të gjithë janë të mësuar me botën e televizionit, me kamerat edhe normalisht që ndo njëherë humbesh komplet në brenda pak sekundave. Por gjithësi ne jemi këtyrë në studio dhe do të njësim një biset me misafirën time të cilës tash po i vje edhe kafja, në një kafe prej shpis, Eliza Hoxha, mirë se erdhe, dashër. Mirë se gjej, mirë se gjej. Uraj të të bëj mirë kështu. Faleminderit. Për me u këfjell në këtë të djele, edhe pse... Jo, edhe keni emisionin me titull të tillë, kështu që pak kafe nuk bën. Të bëj mirë, unë i kom pi një tri, deri ta është të kisha bo zhëzni me shumë qenë, të zhëm po pushaj, po të loveç ty me eshi ju. Si e për ndryshe? Mirë, si fillim. Deri te kryt. Mirë, në përgjithësi, pak me ma shumë stres edhe obligime, dhe kërë këto obligime ma një kam përgjithësi në dy fesht, jo veç personale, po edhe publike dhe shtetërore, ma ndi edhe presioni jo i tjerve, karshi me, po jemi për vetën tam, bot ma i madhë, po shpresoj që edhe pak ku, edhe kalon edhe kjo fazë, edhe shpresoj me e gëzu. Edhe urojmë të kalojmë njërën sa më të mirë të mundshme. Uraj edhe unë. Dhe kjo lodhje dhe gjithë kjo periudhë, kjo rukte me shumë angazhime edhe me shumë përgatitje, nuk po vrejhet në të paktën në fizikun tënë. Ose dhe djelë e konflajtë. Pas ke dit me mbulu mirë këtë lodhjen. Faleminderit, konflajtë, me më pon ditë tjera valla. Si po janë këto ditët e fundit, me qenë se do të flasim, do të fokusohem, e shikueset mund të mendojnë që jemi me Elizën për të folë rrët një kongë, të reja po videoklipi. Rani është edhe ato me bu, po ma vonë. Edhe ajo më vonë, se ishim të bisedu, por do të flasim me qenë se Eliza do të përfaqësoj Kosovën në Bienalen e Venedikut, ndërsa e tregum na në fillim të emisionit, ta shtë ta kemi Elizën në tërsinë e arkitektës kësaj here. Si janë këto ditët e fundit rreth kësaj përgatitjet Bienales? Në fakt, fazat e konceptit, idejës, në më thonë, edhe projektit në përgjithësi kam përfundu qysh në Mars. Ma ndeni kemi pas një farë periude kushtimisht, më thonë, të vështirë, sepse është obligative që kompania që duhet me ndërtu pavilionin me qenë kompani italiane, cila është licencume dhe sigurume në Itali, për faktin që komplet lokacioni ku mbahet Bienalja, Arsenale, për te i atyre në zhardini ku shtetet i kanë shtëpit ose pavilionet e tyre. Në pjesën e Arsenales, objekti është në nëmbrojtje, shtu që është e detyrushme, në thonë, me kushtet e Bienales që kompanija tjetë prea tje. Dhe kjo nga ka marrë pak kohë dhe i ka vodi sa vënesa në proces. Përgaditit veç ka njës atje, dhe më tonë kontrata është në shkru, është finalizu krita e pjesë, tash po presim të hanën me këllu. Keni gjithë mirë kuptimin mes të dyja palve, se qka po dojmë, qysh dhe të realizuat? Po, projekti ka qeni gatshë, veç ka qeni ideja mandej se qka ku atje në trega, gjinë në krejtë se ande që na i kemi mendu edhe nëso dash me boni ndryshim sa do të vogël, dhe më tonë në pjesën e para masës ose në kalkulimet e tjera, për ndryshe ata do të fillojnë me punu të hanën, dhe më thonë nesër, dhe shpresoj që edhe ne, disa nga ekipi, do të duhet të shkojmë atje, që me pasë si po shkojmë punët, edhe me mbikëqyrë, dhe më thonë nëse ka nevoj në isen, dhe më thonë në minutin e fundit me u rishqyrtu ose me u rimendu, sepse shpesh gjanat në letra durën gjithë shka, dohën kritë ndryshe, në realizim, ndë i mundët me pasë, dhe më thonë edhe momentet e tjera. Kështu që në përgjithësi, kjo është faza finale që e the edhe ti, me shumë stres, sepse është pjesa e konstruktimit pavilioni, që është pjesa teknike, po dhe pjesa kryesore, nëse mundemi me thonë ma mirë, ku njerëzit shkojnë me e pa, me e vizitu, edhe që nështë mundet me i bua ta me mendu se pse na e kemi konceptu, ose përgjedh një mënyrë të tilë të prezentimit të shtetit Kosovës, në një hapsir të Bienalës e Venecias me temën hapsirat i lira. Dhe në anën tjetër është pjesa paralele që është duke u zhvillu këtu, që jemi në përfund
fundim e sipër, nuk do të ketë një katalog të vogël që zakonisht shkon në rast të ekspozitash, por një libër i cili flet në përgjithësi për vitet e 90-ta, se nuk mriva me shpalos hiç temën për shikuesit. Tu fol shpesh. Mos tani, trikujtoj mbrapa tash për sesionin. Edhe ai libri do të sjell mandej rrëfime edhe personale të gjeneratave të ndryshme që i kanë përjetuar 90-tat ose edhe të fëmijëve që nuk i kanë përjetuar, po kanë lindë mas 90-tave, po e din rrëfimin për 90-tat prej një perspektive tjetër, do të thonë jo direkte, indirekte, prej prindve të tyre ose prej mjedisit në cilin ata zhvillohen dhe jetojnë. Kështu që thjesht krejt ky projekt do të jetë një farë shpalosje emocionale edhe historike edhe politike aty në viteve, duke u fokusu jo në aspektin e luftës dhe në periudhës të vështirë, po më shumë në aspektin e një farë mobilizimit social, vullnetarizmit, aktivizmit, dashamirësis, dashnis për njënit tjetërin edhe për venin, edhe qëti mobilizimit të përgjithshëm që e ka mbajt Kosovën ato vite dhe e ka bo me këqyrë, në më thonë, për para, një farë drite atje në fund të rrugës edhe tunelit të erët. Gjë që sot më bënë me mendu se sot nuk e kemi krejt qatë entuziazëm edhe krejt qatë dashamirësi, edhe nështëta ka qenë momenti i fundit me reflektu edhe për ato vite, po me reflektu pak edhe për anën tonë njerëzore në momentet liris, në momentet pavarësis, në momentet të hapsirave të lira që i gëzojmë sot, e që shpesh nuk ja u dimë rëndësin. Kjo ka qenë më duket një thirje gjithmonë e jotja edhe para temës e bienales në më qenë së rjetës socialit, gjithë po i shprej me ndime tona dhe shpesher e kam pa një gjatë til, një kërkes til që e ke bu publike me meshte tu në Facebook edhe ku do tjetër. Kështu që e themë herët që kjo pjesa finale është më rëndësishmja, konstruktime dhe gjithë shka tjetër i projektit. Por, edhe fili, edhe nisja e kretë këti rukëtimi e ka të veçantë, në kretë brumi është ajo. Kështu që të ndalimi pak të kjo, si ishte nisma e projektit? Thjeshtë kërë e komar lajmin që jam komisionu, jam përzgjedh për me prezentu Kosovën, normal ka qenë një gzem, jo veç personal. Kështë adha lajmin? Ngarë vendimin në e-mail. Oke. Dhe ka qenë shumë interesant, kërë e kom pa. A ishe me të kjojnë cila ke fjallë e parë në përshkrujt? Më është që nuk muaj me bu publike, dheri sa nuk buat ceremonia zyrtare, dhe më thonë në Ministri të Kulturës. Edhe e periudë ka që një farë periudë e kështu alin e cikleqme. Besoj dikujt me shëqrinë afer të këndo, apo hiq me asë kanë? Po, me disat familjës dhe me kolegët e mi nga katedra, por gjithmonë e idejnë që ajo bëhet publike në momentin kur zyrtarisht, të më thonë institucioni që është barkë si i procesit edhe vendimarë, së më thonë e bënë publike. Si do qoftë, procesi ka pas njësë shumë herët, më thonë qysh në qërshorë, në idejnë se Kosova duhet me u rikëthyrë në Bienalin e Arkitekturës, duke qenë që ka pas një vetë munges, para dy viteve, edhe duke qenë që është një ndër Bienalit kryesore në botë, ma e rëndësishme, sepse ka dhe Bienalit e tjera, dhe Kosova si shtetë nuk ka kapacitet financiar me qenë prezente në krejtë të aktivitete botërore, me gjithat piketimi Bienalit e Venecijas në përgjithsi edhe për artin e për arkitekturën, me ndoj që është moment shumë një mirë që të pak të në aty Kosova me pas rëfimin e vetë, edhe me përdorë si platformë të diplomacis kulturore, edhe me ishtu agenda të evita, edhe me kryu hapsira treja debati, për hapsira treja njohje, prej një perspektive tjetër për ato se qka është Kosova edhe qka ndodhë vrenda Kosova, se cila është historia e saj, jo vetëm kjo e sot një, po dhe ajo, do me thonë, historia rinë përgjithsi edhe para pavarësisë e saj. Kështu që, po, duke ditë që në këtë edicion edhe vetë dy kuratoret e kryesore të Bienalës janë dy gra, edhe në shumë pavilione ka shumë gra prezente, mas pari më zënë ky fakt, sepse unë kom qenë shumë shpesh në këto Bienale edhe është dominohet nga prezenca e burave, duke qenë se dhe profesioni arkitekturës në fakt pavarësisht që në pjesën e edukimit dhe në shkollë ka një balans gjinor, me njëherë në trigun e punës vrejt një farë disbalanci edhe një diskrepancje madhe me sasaj se sa reprezentan gruaja dhe sa ka prezenca ajo në aspektin e vendimarjes, idejimit, hapsirave qytetit edhe sa është prezente në proceset e përgjithshme për to edhe sa pytet ajo dhe më thonë për nevojat e saj për qytetin. Në këtë vetë është ndryshe, gjithë qka diqysh është ndryshe edhe tema është shumë generike në idejnë hapsirat e lira ose free space, por që t'jep mundësi me fluturu, kushtë e me thonë edhe me mendu, me bo qka dush, po edhe t'len shumë let mundësi me u hup në atëva rrugëthimi, kështu që duhet
me e kuptu si një farë ombrele, temë ombrele, më rëna cilës ti dush me gjitha temën tonde që mundet me qenë unike për me tregu diçka që është e veçantë, a edhe ndryshe prej konteksteve tjera në botë. Prandaj, unë në këtë drejtim i kom pas me të drejtën dy tema, dy vija. E para, ka qenë që kjo momenti për me u kthyt 90-tat, si një ide e krijimit hapësirave të lira në kohë të okupimit, në kohë të përjashtimit, edhe në kohë të krizës, edhe idenë e krijimit të oazave të lira në për shtëpit private dhe realizimit të hapësirës publike për mes shtëpive private. Edhe krejt asaj që thash më herë, domethënë mobilizimit social vullnetarizmit, domethënë si një farë pjesë shumë e rëndësishme humane e aty në viteve. Edhe në anën tjetër, tema tjetër që më ka sfidu ka qenë ideja e qenit i lirë në Kosovën e mas luftës, domethënë që ajo gëzimi i lirisë dhe hapësira e lirë në përgjithësi, si territori i përgjithshëm Kosova, por që në pamundësi me e gëzu tutje lirinë për te asaj si çka nuk kupton Kosova për neve sot. Domethënë ideja lëvizjes, lirisë së lëvizjes dhe edhe shumë mangësitë të tjera ose sfida të tjera që sot i ka Kosova. Sidoqoftë, padesh me neglizhu këtë temën e dytë, mënoj që se di pse ma shumë kom anute kjo pjesa e parë, të 90-tat, për shumë arsye, sepse dhe vetë duke qenë se i përkas gjeneratës të tillë, se më ka ra dhe në shkollë mesme dhe krejt studimet mi kry në sistemin paralel, thjesht komendu që edhe vetë, edhe gjenerata jonë, po edhe të tjerët që e kanë përjetu mënyrat ndryshme ose printet tonë që ka qenë përjashtun prej punës, nuk kemi folë për ato vite. Edhe në fillimisht të kom pas një farë mlefi që ush nas klasin për sanat që i kemi kalu, po sot dhe shumë me një perspektive dhe me një sykrej tjetër se nështë ta dhe është dashtë, nështë ta dhe kemi pas nevoj mës me folë për krejt që a kemi kalu, nështë ta kemi pas nevoj me vrapu mas krejt seneve që i nga kanë mungu dhe që si kemi pas edhe krejt ato zbrastinat me i përmbush edhe mi realizu në Kosovën e mas luftës. Duhet i përmbush për një kotë shkurt, Bilesa. Po, edhe ajo e ka sjell edhe anën e mirë edhe anën e keqe në idenë që kemi harru. Qa kemi kalu, kemi harru kush jemi, kemi harru aktërët që kanë kontribu në njërat të ndryshme për te i herojve dhe aty në viktimave të lutës, kemi harru shumë njerëz që kanë kontribu në ato se qka është Kosova sot. Sepse nëse ky sistem nuk ishte ndodhë, ne kishim me 100 gjenerata totalisht të pa shkollë. Edhe më veç këtë sene menoj edhe thëmë, kush e di që a kësha buone, personalisht nuk isha qenë. Sa do i mangë që ka qenë, sa do që pasoj ati sistemi sot i shkojmë edhe të Universiteti Prishtinës, edhe në raport me vlerat, edhe në raport me institucionin, edhe me shtetin, edhe me ato se qka është e përbashkët ose publikja. Me gjithat, mendoj që ky ka qenë momenti që unë kom vendosë pse duhet me ju rikthy, pse duhet me fillu me folë, edhe me folë me shumë sinceritet, për krejt mirat që i ka ofruaj sistem, po edhe për krejt devijimet ose problemet ose mangësit që sot i kemi si shoqëri e jo në pasoj në është ta e krejt që aty në 10 viteve që njësë kemi pas mundësime realizu vetën tonë një rëmat mirë të mëshme. Në konferencen për shtypë që keni mbajt, bashkë me edhe zyrtarët prej ministrisë, cilët edhe veç e bën lajmin publik, në fjalimin tënë, theqëm, do të prezentohen dhe janë shtëpi që duken nga jashtë, por nga brenda e në hapsira publike. Besoj në Bienale do të kesh pyetje të shumë ta dhe interesim të njerëzve se qka në thelbë, ose qka do të thotë kjo, sepse ndërshta për vendet e tjera dhe për situata të vendeve të tjera të cilët janë shumë përpara në zhvillimin e gjitha dhe nuk i kanë këto probleme dhe më të vogla që po i përmendim që i ka Kosova, do i duket ndërshta pak e çuditshme kjo fjali në veçanti. Edhe unë e komendu kështu, po në krejt këtë veçanti, gjithmonë ka dhe disa pika, dhe më thonë që globalizojnë krejt edhe kontekstin tonë. Na e kemi këtë rëfimin tonë personal, po në anën tjetër, për shembull, sot ka sfidat shumë ta sepse ka fluks të madhë të refugjatëve, të emigrantëve, dhe më thonë në vendet të ndryshme të cilët pikërisht i shfrytëzojnë hapsirat e brendshme, banesat ose shtëpit për mi realizu, dhe më thonë nevojat e tyre ose ritualet e tyre, dhe më thonë objektin nga jashtë duket si objekt banimi, ndërsa në anën tjetër brenda ati objekti t'i gjeni oaz të tërë të funksioneve të tjera. Kështu që në fakt shtëpia edhe të ne, në atë kohë mbjetese, po edhe jashtë ka fillu me u bo një farë hapsire e cila akomodon edhe amortizon edhe
përbin, kushtimisht me thona, edhe riformësohet të në kohën me funksionet të ndryshme, se një farapsire heterotopike, ku ti me ndën që je në një shtëpi, po në fakt në nasaj mund është me realizu dhe shumë veprime dhe gjana tjera, edhe ta kryon qatë mundësi dhe qatë liri. Kështu që në këtë kontekst mundet me dhe me u lidhë edhe me qështjet e tjera globale, dhe me thonë që jënë prezente sot kuda, po në anën tjetër është rëfimi se si ne e kemi rikthy ose e kemi përdorë në fakt shtëpin për me realizu hapsiren publike ose institucionin publik. Pra ndaj, pavilioni jonë është një farë shtëpije e pakryme, me bloka, që është janë shumica shtëpive në pejsojshin e Kosovës, e që shumë shpesh të hujtë kër kanë orë në Kosovë mas luftës kanë mendu që është një farë stili arkitektonik i Kosovës, edhe o dash me ja u spjegu që na kemi shumë e rëndësi me bo shpijat më dhoja, e smrim të një me i kry, e i lojmë në gjys, po në fakt në dhetat ka qenë tjetër qështje, ka qenë që shtëpit për faktin që kanë akomodu funksione shtes, shpesher edhe është dosh me bu një aneks, një bindërtema, me ushtu diçka, dhe kështu që non stop o transformu edhe o ndryshu forma e soj, me dollë të rruga, me bu një dyqan, për me mujt me mbijetu edhe me jetu kushtimesh normalesh në ato farë periuda abnormale që kanë qenë. Në këtë pikë, më thonë, prej jashtë ajo mundet me u dukë si shpi, po kër hynë mrena, në faktë është një farë hapsire e zbrazët, e cila duke qenë e formësu me komplet me pasyre, në momentin që hynë mrena e replikon gjithka do që ka mrena, edhe shumë fishon, edhe e jep iluzionin optik që është hapsir shumë ma e ma dhe se sa, në më thonë, ajo ku ti je, ta kryon që atë iluzionin që je në një hapsir të hapun, publike, kështu që ideja ka qenë që një kemi qenë në hapsirat në bylluna, kemi qenë rëna shtëpive, po në fakt e kemi realizu vetën tonë në sferën publike për mes asoj kutije ose asoj dhome, sepse mendja jonë ka qenë shumë ma e gjanë dhe kemi menu shumë ma largë se sa ajo kuti. Kështu që është që kjo efekti psikologik që kom pas dëshirë me pas, po pasyra në të njëtën kodë si diçka që bala faqohemi me vetën, që shpesh here është me rëndësi, jo vëqë në kontekst kër jemi në luft ose kër jemi në rolin e viktimës, po edhe në kushte normale, është shumë me rëndësi në proces jetësor ne nëjëherë me u këthy të vetja dhe me pyt vetën a jemi kush jemi, ku pëdoj me shku, a është i kjo që ka pëdoj me bo, a ja vlen, a si ja vlen, a mu i me ndru në dështa rrugë, mu ripozicionu, sepse menoj që shpesher në këtë nga rendjen tonë për me realizu edhe ambicjen tonë ose edhe ambicjen kolektive, harrojmë në shtadhe qëllimin e vërtet të jetës edhe të asoj se që ka dojmë na dhe që ka në bënd lumëtën, se nuk është gjithë qka veç ideja e arritjes, dhe më thonë, profesionale ose arritjeve tjera. Kështu që në dy momente kjo është ideja e pasqyrës, si një farë efekti që e shumë fishon, dhe më thonë, edhe e bën qatë dhomën qytetë. E në të njëtën kohë, kretë ajo dhomë e ka një farë tavani të dizajnu me satelita, dhe sateliti vjenë si një element tjetër që është pashtu element jashtëm, po që unë e kom futë prapë mrenda, duke qenë që qajo mrena është jashtë, është i kjo loja mrena jashtë, sepse sateliti ka qenë fakt koka jonë. Edhe na fizikisht kemi kalun qytetë dhe kemi shfryzu qytetin si hapsir tranzitë dhe hapsir me protestu se me demonstru, edhe kemi nejtë mrena, po mrena duke që ndrune, jemi lidhë me botën edhe kemi mësu për vetën që ka pëndodhën Kosovë për mes satelitit. Që koka jonë ka qenë e lidhën me satelitin edhe sateliti ka qenë një farë pjate ushqyse jona në kuptimin shpirtnor, emocional, edhe na ka formësu në tona dimenzionet, në është adhe në mënyrën qysh e shkojmë sot botën, ose qysh vishemi, ose qfar zhanër muzikore kemi kultivu, ose kemi ndëgju, më thonë përmes satelitit. Po, edhe një sen, pse satelitit, sepse ka qenë shumë interesant që në qytet, kur ke dollë, saksisht ke mujtë me ditë se ku jetoj shqiptarët. Sepse ka qenë shumë e ledzushme në pejsojshin urban, në se cilin balkon ose drituare ka po satelit, ke mujtë me ditë që është, në më thonë, shtëpi e një, ose banes e një familje shqiptare. Shumë e vërtet. Në Mosgaboj, dheri më 10 maj, ka qenë i hapur një fat i përfundimit të thirjes për satelit, të cilën duket fatkeqësisht qytetarët nuk kanë qenë edhe shumë bashkëpunues në këtë rast, e që shumë çudi, sepse besoj që duhet me pas shumë datë tila në për shtëpi tona. Ka shumë,
Kove të fundit kom fillu me menu që po pritojmë u marrë me satelitin edhe me heke dhe procedur, edhe ne kemi mendu që nështë ta ma mirë është me ju tregu që na shkojmë e marrim, e qojmë një kompani që e që mund tënë e marrim, e qojmë venin ku duhet me e qu, veç mujnë me u lajmëru, me tregu që jënë të vullnet shumë dhe dëshirojnë me edhuru satelitin e tyne. Pse kemi zgjedhë me i marrë satelitat e njerëzve dhe jo me i blesë, sepse në tregjime shumë lirë sot antinat satelitat, nuk është në një problem financiar, sepse është kostoja ma e vogë në pavilion. Por efekti nuk është i njejtë, sepse ne kemi dash këtë proces me e bo proces gjithë përfshirës, edhe kur vjen punat e libri, edhe kur vjen punat e procesit, dhe më thoni pavilionit. Sepse duke qenë ta satelit të njerëzve, emrat e tyre kanë me qenë shënumë në se cilin satelit, si dhurus, dhe më thoni të personalizum, edhe si dhurus dhe kontribus të pavilionit, edhe në të njëtën kohë ka qenë ideja që qatë emocionin edhe qatë tasha mirësin edhe vullnetin e mirë të asaj kohë, me e këthy në këtë kohë në një tjetër dimenziona dhe në një tjetër kauz që ka qenë rëfimi për të 90-at. Po, qysh do qoftë, thirrja vazhdon me qenë e hapur. Ne edhe nëse s'kemi me mujtë me qu satelit të përdorën atje, ne duhet me realizu atje projektin, por ne synojmë që projektin e... A janë mbledh? Po janë mbledh disa, nështë 20-30% e sasis që na duhet, po me gjmenoj që nëse pak mobilizohemi edhe njerëzit lajmëron, kemi mundësi. Ku munden me shkru të faqja e pavilionit Kosovës, të më thonë në Bienalin e Venedikut është në Facebook, munden me u lajmëru dhe të faqja ime personale, të faqja pavilionit është edhe numri i profesorit Duka Gjena Simja, të i cili munden me u lajmëru, kështu që mujnë me zgjedh të kush do, kush e ka numrin të mundet me u lajmëru direkt, nuk është nëj problem, edhe ne që e thash me i rëshkojmë edhe vetë i marim ato. Qka është me rëndësi, është që synimi për me mbledh vazhdojnë, sepse ne kemi qëllim që edhe pas Bienalës, këtë atmosferë dhe këtë shtëpi të vogël ose këtë kuti të vogël në bjetese me rishiku mundësit, me konstruktu dikon edhe këto në hapsin publike që njerëzit me përjetu ata që s'mu i marrë në Bienalë. Do t'ishtë e qanë shumë e mirë, ke marrë një premtim t'ilë apo një sigurim të t'ilë prej ministrisë? Për ministrinë nuk e kom ngarku ma shumë, duke qenë që kostoja ka qenë shumë e madhe në Kosovë. Në Kosovë menoj që nëse e vendosin hapsin publike duhet kemi një bashkëpunim me komunën, bilen këtë pikë edhe komuna mundet me nëndimu dhe për satelita, sërsa ta satelita nëse nuk shërbejnë dhe prishin imazhin e fasadave të qytetit, mund lirisht me një farur dritë të vogël, kështim ishme thonë, edhe me u zhvendos, edhe me ndimu këtë proces. Por, në Kosovë, ideja, qëllimi është me realizu me komunitetin e biznesit privat. Ku se cili mundet me realizu një pjesë të konstruksionit në si, dhe më thonë, me vullnetin e vetë, in-kind contribution, edhe me ju falenderu, dhe më thonë, pastaj përmes afisheve dhe përmes mundësive të tjera, dhe më thonë, si kontribus të realizimit të pavilionit. Kjo është ideja që mos me ngarku, sepse kostoja e komplet pavilionit edhe e pjesmarës në Bienalë është e naltë. A jove që këtë vetë është do vetë e naltë, kështu që pëmënoj që nuk është rrugës me ngarku as komisionerën, që e kësha dash me falenderu, sepse ka qenë shumë me mirë kuptim në krejt ato se që ka kemi konceptu edhe në ato se që ka kemi deshna me bon këtë vetë, është mundu me zgjeru bugjetin duke gjithë mundësit të tjera bugjetore jashtë Ministrisë Kulturës dhe falenderoj shumë, Jehona Shytin, po ashtu Ministrën e Kulturës e cilin normal me ka dhonë besimin edhe krejt bashkëpunëtor të me, që janë shumë. Sa deshna me të pytë gjatë krejt të rukëtimi kush ka qenë ofër e lidhës dhe normal që kanë qenë këtë njerës, sepse me full për të nërdetat nuk mundët me qenë one man show ose one woman show ose një personi cili i tregon të gjitha ose i bën të gjitha, në më thonë gjithmonë ka qenë synimi që kjo fryma e bashkëpunimit edhe e grupit, kolektivitetit me ardhë në shpreje dhe normal janë kolegët e mi prej katedrës urbanizmit edhe planifikimit hapsinor, profesori Duka Gjen, profesori Ilir Gjenulli, Ardita dhe Blini, ma ndej kom kolegët, disa student kom pas shumë qef me pas edhe të tjirë që nuk e kam përjetu atë periud ose veç kanë lindën fund viteve të 90-ta, më ndej kolegë të tjerë që janë jashtë institucionit, që nuk ka qenë ideja me qenë vetë në Fakulteti Arkitekturës, mëj me marrë kohën mi përmend me emna, po kush dënë do t'i qesim edhe në faqën e pavilionit tonë. Gjithat janë shumë, janë 20 persona që kanë kontribut e pjesa, e pavilionit e pjesa e hullum time, se haroa me tregu që ne kemi hullumtu shumë gjatë për me bu këtë listën e njerëzve që i kanë dhonë shtëpijat e tyre për shkollë ose për universitet. Kemi hasë në 2-3 dokumente, libra që jënë prodhu dhe dokumentojnë atë ko, ka mangësi edhe në ato libra, po
fakti që ekzistojnë ka gëzu shumë edhe na ka ndihmu shumë në proces, këtë rast libri i Bajram Shatrit, Ziadin Gashit edhe i Hajrullah Koliqit, që mendoj që është moment shumë i mirë për neve me reflektu që dokumentimi është shumë i rëndësishëm, jo vetëm i viteve të 90, apo i proceseve të shumë ta në Kosovë, që po na ikin edhe po na shkojnë sa që lem shelsyt edhe na nuk po shkrujmë edhe nuk po dokumentojmë kur gjo. Kështu që po, ka njerëz të ndryshëm që kanë kontribu, edhe plus të pjesa librit ka njerëz të tjerë që kanë shkru për librin që kësha do është krejt. Mi falenderu nga zemra për kontributin e tëne, shumica tëne do t'jenë prezent në Bienale, aqë kemi mujt me ju ofru. E krejt që ka puna mbetet është me shku në Bienale, edhe unë thashë dhe para se me hynë emision, pritë që mërit janë shumë të mdo prej të gjithë neve në fakt, edhe jemi shumë optimist më spari për projektin, por edhe për mënyrën se si ti të na prezentosh atje. Ti në fakt si pëndihesh? Unë e kom një farë emocioni të përzime të ndrejtën, pëse di. Ka qenë te për kohë e lodhshme edhe me shumë stres, edhe me shumë obligime. Edhe kjo e bënë mandeja lama të rëndë, kure është diçka që se ke përjetu ma herët, është kontekst tjetër, nuk më varët diçka prej të hesë, unë kur bëj këtu në ekspozitus e në diçka, diqysh njëna shumë rahat se i një njerëzit e di me kënë kome punu, besoj në ta, besoj në produktin e tjene, edhe për që ato punoj me ta. Ta është duke i pasë shumë sende jashtë durve, ajo vishtë kryojnë stres ma shumë, po nështë ta ka qenë moment i mirë me fillu me kuptu që ne jemi njerëz të botës, edhe sot lokalja dhe globalja bashkëpunojnë deshtëm ose s'deshtëm, edhe ne duhemi me shliru vetën prej asaj që duhemi gjithmonë me punu vetë me ata që i njohim edhe që ju besojmë direkt, po duhet me kriju hapësira për besim dhe për veprimet të reja. Kështu që po shpresoj që gjithë shka ka me shku mirë, që s'kemi më korit, sepse shpesh, sincerisht, është ajo që ashe në letë, një ideje mirë, mundet me qenë mirë e me ndu me kretë, por nëse s'realizohet mirë në pjesën teknike, mundet me qenë mandej problematike, kështu që në këtë pikë shpresoj shumë që ka me shku gjithë shka mirë. Ajo që mas shumë të më gëzën është që shdo qovë që kemi me që këtë proces dhe rinë fund, më gëzën fakti që ne përfundimisht e kemi hapë këtë derën edhe kemi fillu me full për ato se qka kemi kalu ndër vite edhe është koha ku njerës në mënyrat të ndryshme për mes platformave të ndryshme të komunikimit mujnë me thonë edhe me kriju historinë në rritë Kosovës. Në këtë pik nuk kemi natë parë që kemi njës, ka pas diso aktivitetet vogla, për shambull Kosovë 2.0 ka kriju një edicion për në vetat, CHVB ka bë një film për kurizin, si një farë indi urban, imbjetesis, dhe më thonë ato vite. Kështu që njerës kanë fillu, ose Drums of Resistance, aj filmi tjetër që është për ato ko. Nuk kanë fillu njerës në format ndryshme me reflektu edhe me tregu i cop të asaj kohë, qofë një kësi rëfem personal ose kolektiv. Rëndësishme është që zdo t'jesh vetëm, ta që një ekipi madhë dhë t'jeni atje, dhë t'jeni edhe krerët e shtetit të cilët dhë t'jeni prezent. Po, besoj, ne i kemi ftu. Kanë tregu edhe zyrtaresht për media, kështu që edhe një ekipi oni dhë t'jeni atje. Po, gëzona shumë, shpresoj që dhë t'jeni mësi për media të ndryshme dhe më thonë dhe Kosovës, ne jemi mundu me qenë gjithë përfshershtë edhe në këtë pikë, edhe pse paleta mediave në Kosovës zhëru që asë shumë, sa që e pa mundën me i përfshi krejtë, por shpresoj që gjithë qka ka me qenë mirë edhe që njerëzit kanë me kuptu ose kanë me ajo hapsir ka me i bo me reflektu ose me përjetu diçka tre edhe për vetën e tjene edhe ata që nuk e kanë përjetu Kosovën e të novetave dhe më thonë njerëzit ndërkontar. Unë e di që si fokus edhe arsyeja kryesore për ftesën këtu ishte pikërisht flasim rreth kësaj, por nuk mundem me të lëshu me ikë prej studios pa folë edhe pak për ekspozitën, donë se muaj më parë realizuar, por më tregove që ka diçka të re rreth kësaj? Po, ekspozita që ka qenë për pavarësi, në fakt ka qenë një moment shumë, a kemi minuta mjaftë se une ti marë minuta të krejtë. Kena dhe pak. Ka qenë shumë interesant, sepse nuk ju kom këthy punës edhe filmave të 90-ave që i kom bo kër unë kom punu si fotografe, dhe që jo krejt njës të din,
sepse kur kam fillu me këndu, mandej jam fokusu krejt e muzika, mandej edhe njerëzit që kam punu në muzikë, jo, s'mun është edhe mu kon fotografe, edhe mu kon këngëtare, dush mu përcaktu, qka vëzione. Kështë që krejt jetë am ka shku dyqysh me këto përcaktu, përcaktu. Edhe në gjithë diqka e pa përcaktu me t'u i bu plët sene. Po, e thash, realizimi i vetës me andrat që si kom realizu në vetat, ma një më ka vo milion plët sene që i kom bu në vetat me nejë që aty. Edhe në një moment kom mendu që është mirë me ju rikëthy dhe krejt asaj pune që i kom bu edhe vetë në vetat, duke qenë që veç isha përzidh për Bienalin. Edhe hynaj me i pa filmat se që ka ka dhe kjo ka një moment pandej me dy pronarët e Hanit e dy Robertve, që ka qenë një prej kafe galerive kryesore, dhe më thonë viteve të në dheta, dhe insistimi të në që më me i shpalos të pak të një pjesë asaj kohë për mes fotografive në lokalin e të në, edhe pse nuk ishte në pozicionin e një që ka qenë dikur, po në fakt jo njerëzit e një që e kanë bajt. Edhe kjo ka një farë filimi, që u bo ekspozita, u bo shumë shpejt, po kaloj shumë mirë edhe u mirëprit shumë mirë edhe zgjoj shumë emocion të njerës të moshave ndryshme edhe ma ndi e rëptesa prej grupit organizativ të më thonë të dhe vjetorit që atë ekspozit me bo në kuadrë të dhe vjetorit të pavarësisë Kosovës që normalisht për mu ka qenë derë edhe gzim, po që aty pas ta e kom mendu ndryshe edhe e kom ideu edhe e kom organizu krejt ndryshe. E njëta ekspozit më ndi ka pas fatin me uftu në Tiran, prej ambasadorit atje, ambasadorit të Kosovës atje, dhe rishtazi, që edhe të tregova sa hymë këtu, është një ftesë që ekspozita të shkojnë në Beograd, në kuadër të festivalit shkëmbys midis komunitetit artistik të Beogradit dhe të Prishtinës, në festivalin Mirdita do Vardan, që tash sa vite, dhe më thonë, organizohet nga organizata rinore për të drejtat e njeriut, Youth Initiative for Human Rights. Kështu që të shojmë se si ka me uprit atje, duke qenë që shumica... A ishe skeptike në fillim dhe nësaj. Unë i thash kushtrimit, të kushtrim kulisi kur më pëtoj, thash, a për dindi që ka ka në ekspozit? A e sigur? Ta po e di, thash, okej, për mu së është problem, pavarësisht që në qëllimin tim ka qenë që ajo ekspozit duhet me shku edhe në vendet e tjera, duhet me shku sidomos në vendet e ish Jugoslavisë, në cilat kanë kalu edhe e kanë përjetu, nuk e kom prit, sepse kom qenë në Bienalin edhe nuk ka qenë synim dhe më thonë që me ndodhë, që kjo do të ndodhë me njerë mas Bienalës në fillim të qërshori, do t'jemi në Beograd, ju vetëm unë, më gëzëm fakti që është një grupë shumë i mirë i artistve, është grupi i ri zonat, grupi i vajzave, i cilë do të përcilët nga motra ime pranvera, që po ashtu më ka gëzu, që do t'jemi bashkë dikur njerë njerë, po ashtu filmi Martesa, nëse zgaboj, që që një grupi mirë njerëzë që do t'a shpallosim një anë tjetër të Kosovës. Kjo se do të ndodhë me njerë pas Bienalës, po kur do të ndodhë muzika, kur do t'jetë konga, kur do t'jetë dhe një album e lisë? Bleron, ajo është dashunia jeme, atë të më në jedin të gjithë dhe si shdash me haru, po që thjesht pak edhe prej punve që i bëj, pak edhe prej fanatizmit, kushtimisht me thonë që kom qef me buve që unë e duhe jo që ka dojnë të tjerët ose që ka kërkën tregu, kushtimisht që shpo e quin. Dishysh që mundu mi mejtë besnike aty në dëshirave të mija dhe pikë pupamjeve të mija dhe në mundësi të caktume edhe kohore edhe financiare me sildi qka. Po në fakt, në sfond jënë dy projekte që i kom përmenë tash soher që presin, njëni është një projekt i krym tashmo, albumi Retro, një përpunim i kongve të viteve të dheta, si periuda e fundit kër muzika moderne në Kosovë është kriju në sistemin socialist, po një muzik jashtë zakonisht e bukur edhe bashkohore, e që tritë e sotëm asë nuk i njohin ato grupe dhe ata njerës, sepse nuk jenë lëshumo dhe nuk jenë dëgju. Dhe një projekti jem, i cili ka qenë i kontraktum me njëherë mas albumit 2, që i bjenë vitit 2003, edhe që nuk është kry asë njëherë për shumë arsyje, për arsyje të zhvendosjes ime në studime, ma ndhej për arsyje që njës Presheva mu nuk bënë muzik, si producenti imi që ka qenë edhe kanë ngell ato kongë, po shpresoj që do t'i përfundojmë të shpejti. Kurs po flasë, se veç më kapë njërës për fjallë, ma ndhej. Jo, mësjep. Po dyqy shumë rapsht, se kërë shikon ciklin e zhvillimit, krejt njerës dhe dyqysh, okej, këto pasionet e të në i zhvillojnë dhe një mosh, ma ndhej dyqysh vjen një farë faze ma serioze e jetës, dhe të onë e diqka si po pështjelët, më rapsht se di krejt të i kry, e doktoraturën, e të një
më kthyte albumi, një ditë më nënsha thash, "Ok, hajt, ndoshta ja gjej fillin, e bëj një farë koncerti ose një farë po, feste." Po të shkoj kështu është, nuk vjen cilën më e ka të parën. Po do të ketë diçka edhe pse për shembull kur folin në jarmë, apo hajde mo kur po dën, u plakëm, boll moli me belja e dhanin trive. Unë hala thash dhe më menu që muzika nuk ka mosh, edhe gjanat e mira nuk kanë mosh, edhe që na duhemi me i pa proceset edhe platformat artistike jo në kuptim moshor që është zakonisht vazhdojmë i pa, sepse po i bojmë dam skenës kulturore në Kosovë, po i harrojmë njerëzit që kanë kontribu shumë në një periudhë, edhe nuk po kemi as ne për caktim muzikor ose artistik të caktum se çfarë filmi muzikore na përfaqëson edhe neve si individ, sepse unë kujtoj vitet e 90-ta kur kom dalë unë në përkapiteri, ke ditë saktësisht ku me gjetë personin në fjallë nëse ke kërku, sepse rockerat kanë ajtë në klubat që ka pas ma shumë muzik rock, ka pas muzik jazz, të më thonë në jazz bar, atë më thonë ka pas karaktere dhe vetë lokalet, po dhe struktura njërës dhe që është mbledhe, aty është mbledhe për shkak të muzikës, jo vetëm për shkak të lokalit si ambient, do më thonë fizik, po dhe asaj se qka ka ndodhe aty dhe qfarë muzikë është ndëgju aty. Ta është problem që mund është me ditë, po është në cilin mendë. Problemo. Po që zësi unë mendej që ti duhesh me këndu sa të kesh zo, se duhet me këndu, Eliza Hoxha duhet pa tjetër. Kalimin derit, shumë, kalimin derit. Ndo shta që shtut me pauza, pas një periude gjatë, as njëherë nuk duhet me elonë komplet pjesën e muzikës. Për ndryshe shumë po më bëmë për shtypje. Detoj. E kom blinë Shqipni. Për një me? Po. Mendova që e kim trujton ose trume për një kujtë. Jo, nëna jem s'ka pas si gjona, e kom blinë Shqipni, edhe kom qiftë kështu ka njere që si gjona që jenë tradicionale, me i vesh edhe me i pru me jetën e përditshme me sana që i vesh i përdit. Kështu që thjesht veç e qita për me orë bashkë të qke pojenta që e reja edhe vjetra edhe tradita edhe modernja mujnë me bashkë jetu, me bashkë punu edhe me funksionu shumë mirë. Edhe me më duk bukër në fund. E dashu shumë falim diret që erë dhe sot. Në falë që ta mora të djelen. Hes ka lidhje. Po, të rojnë edhe njëherë shumë suksese edhe e di që s'kemë në akorit. Falim diret. Besoj që kur të këtemi një intervist pas Bienalës, vesh do të flasim për komentet e mira edhe për gjitha ato kritikat që do t'i marrësh atje. Unë jo me hapun, kisha pas shumë qef, dhe më thonë edhe njerëzit që vinë atje dhe mediat që vinë atje, mësë me pa vetëm si obligim për me shpallot storin e Kosovës, po thjesht edhe me pa se ku është Kosova në raport edhe me pavilionet e tjera, a jemi në platformën e komunikimit global, a jemi pjesë, një copë e vogël e kretë ati diskursi edhe debatit madhë, edhe me qenë të sinqerë, sepse edhe kritikat, sepse të ne kritikën në marim veç si sens negativ, kritika nëse vjenë kontekstin e krahasimit, ose analitikës, ose interpretimit, asoj se qka kemi bone dhe analizës, ose krahasimit me ato se që shënë prezentu shtetit tjera, nuk më bënë mirë veç mu, në bënë mirë kretëve si shoshni, sepse në bënë me punu ma shumë edhe me umat me të tjerët, edhe me umat me të mirën, me shku ka cilësia. Falim derit dhe njerë shumë. Kësohem, falim derit shumë për kohën edhe mirë se veni.